Nata e mbrëmshme ka rikthyer frikën dhe stresin e Durrës për shkak të goditjeve të njëpasnjëshme. Lëkundjet e orëve të vona kanë bërë që dhjetra qytetarë të dalin nga shtëpitë për të qëndruar në ambiente të hapura. Mëngjesi i sotëm ka rikthyer qetësinë. Nxënësit janë drejtuar shkollave të shoqëruar nga prindrit. Të pyetur për mikrofonin e Adrianet, qytetarët shprehen në mënyra të ndryshme, por të gjithë mendojnë se më e keqja ka kaluar. Them mbaroi tërmeti po. Shiqi mbaroi ato ditë vështira, që mos hashin më. Mos si kujtofshim. Lagja jonë është e qetë se janë pallatet solide, janë antisizmike, kështu që... Pallatet e ndrejtë. Lagja 17 është më e prekur. Janë ato që janë bërë më punëvulletare. Po pallatet tona, asnjë nga këto pallatet tu 5 kashe nuk ka kryshë, e 6 kashe. Ata të që kanë shtesa? Ata që kanë shtesa e kanë bërë vetë ata, se kanë bërë shteti. Por traume e fort ishe. Lagja 17 vjen këtë edhe rrugën Nikolin Gjoj. Nuk ka drita? Jo, deri ram, jo. Po, deri diku. Akova 100%, po. Presim kështu prap. Presim që të bjerë prap. Po. Inshallah jo, po. Nga frika i kemi. Shumë të qetë, shumë të qetë. Jo, me ne kemi një pallat të mirë. Do të thënë, pavarësisht se është i kohëve të para me tullë sapuni, po delim për merak, pa nuk ja kam frikën fare le të bjerë tërë me sot doja. Sot ka i ku frika, sot jemi të qetë, dalim lirish se na putën në angë. Po na thonë të bjerë tërë me në ngellim jashtë ditën tjetër, pa la i madhi kiku. Me atë s'pa të mgje, e hoqim brenda, po kura të meruan ditën tjetër, do vim i madhë. A i nuk erdi në plevitosën për jashtë. Sizmiologët kanë parlejmëruar që goditjet me intensitet të vogël pas tërmetit të fort mund të zgjasin me javë të tërë.